Ky emision mbështetet nga brendeve të veturave më të pëlqyera dhe më të kërkuara në botë. Lamborghini po vazhdon të sjellë inovacion, perfeksion dhe rehati në modelet e reja. Në Drive Zone sot ju sjellim Lamborghini Urus. Po është një sen që edhe prej bobit e kam që çka kena na mos me pos kërkush tjetër. Këtë kjerën e kena porosit të që një vjetë e gjysë do me thonë kena prit për to, para 2 muaj e kena marrë tash. Qëpimi ti silet e kena marrë, në fakt 380.000 euro. Të tilë në vendin ton janë të pakt. Por çfarë specifika ka kjo veturë? Çfarë e dallon nga të tjerat? Motorin e ka 4.0, biturbo do me thonë. I ka 655, 850 Nm. Specifikat e ti janë që është edhe me 2 interkulera. Është si që cejka dhe marret një oftëni, do me thonë është prej Lamborghini të bome, me që të dizajnë që i ka, që nuk prodhon ma, veç është që kjo i vetëmi në botë me që të dizajnë. Thellnet i ka 23-she, do me thonë, sistemin e diskave e ka shumica që e din që kjo makinë Lamborghini Urus e ka sistemin e frenimit më të madhin e më prej këtë kjera në botë që egzistojnë. Por veçantit e kësaj veture nuk janë vetëm këto. Do me thonë, kjo e ka ekstra, i ka edhe auspuat, son sistemin, do me thonë, e ka akrapoveqës që kanë kushtu 17.000 euro vetëm këto auspua. Është i përshtatshëm për çdo terren. Tërheqjen e ka 4 rrotat, i ka 6 mënyra të vozitjes, që veshin edhe vetë këto strada, do më thonë, normale. Sportin e kina, që ndryshon edhe këto kjo, në bëder në gjyrë portokalt. Korsa, do më thonë, është del me në gjyrë të kuqe këto, në italisht që i bjen rrugë, do më thonë, korsa. E kina sistemin e zollit, sabia, do më thonë, off-road. Terra është off-road. Edhe kena sistemin e borës neve, që do më thonë. Për çdo sen e ka vozitjen e vetë, për çdo stin, për çdo ku e ka vozitjen e vetë. Do të thotë, kur ta qesë në korsa, edhe sistemin e ka edhe më ullë. Kur ta qesë... Ullët dikun deri 5 cm. Konsiderohet si super vetur, por karakteristike këti brendi është edhe shpejtësia. Shpejtësia maksimale personalisht që e kam vozit është 350, do me thonë e jem, ja? Tash nuk e di a shkon më shumë a jo. Duke qenë të pasionuar me vetura, kanë krijuar një koleksion të atyre që janë edicionet e limituara. Ky nuk është i vetmi kert që i kena limit edition, kemi edhe dy kjera tjerë që janë, që shumica i njojnë, e kena edhe një Maserati një of 2, edhe një Porsche 911 Turbo S, e kaltër ta që për shumica në shqiptarve është e një of me. Ky specifikat e këti janë edhe që është mrena krejt karbon, do me thonë, volonin e ka Alcantara, karrikat i ka përshtat me ngjyrën e jashtme, do me thonë, zezme ngjyrët portokalt,